Foda, eu vou mostrar pra você lá, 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 vamos entender, não. Qështë të veç ka dy, së për manar e gishtën. Ajo, që pa thunë? Ja, nuk ka në i parë lëvizje, veç po henet. Ane, nështë e për një me, nuk ka në i te... A te se më kohë ke zama që sekretori i vetë, së më atë mire. Së për të pëmë një mumë, më më qitë se për ligë. Jo, që dy ditë është të mrena, së nuk ka folë. Ja, nështë e për një me, s'ko me të tjetër. Ane, nështë për një gjëna me njëri. Së po provojnë a mjallë shumë në i pitbull, mrena. Jo, me jo, shfar pitbulli në i marrën tjetër, së bërë kje pitbull. Ne qëfare po dënë, në i sënë brotala pak ma bëtë. Ja, ma bëtë, si, o shë shka, ma bëtë. Ti e të te që mu në pelqen me konë brotala, mo, të të nga hu shpi me e vekër. Se a bon këtina, në me të ndurë, edhe më vinë me muni për klub, ma bëtë dhe shka, jo. He? A e vroj. E vroj, jo, shumë po tha ma bëtë, e vroj. Po, ma bot është me vrosë se m'janë qupit bullin dhe. Pa, e vërtit. Kom do këtë unë të kuka, qëre? Kukë jo është. Kukë jo është, pasë më marrë me që me unë njëre që dy ditë. A, e shtu. Që i gvinë shtu jo është? Që dhe tha unë gëjë, shtu. Unë gëjë, shtu, se dhe ti marrë me të mëmë vërtë. Qukë! Dhe mërë. Dhe mërë është drellë. Trenosh, a mos kibe na ju shtrejmë edhe për qitë zonin tanë? A ti se kur pijam i krytë e pusht, po më banë, po... Kur pijam nërmaj, s'po më banë, a mu nërmaj, po më vyjtë. La mella sa kam shumë. Po prevaj shte ushtrimi e dreqë. Që ka dreqim i ka opë pësit atë të si dakonauta? Pa jo, be qëfar të provume? Prova, kur gjo? Andra me gjyqen, për mështë me po. E Rinar, një me t'yt, Andra që shpisha me që t'zoame në i zot tjetër? Pa të rënush, lovë jam për t'i shka se kërkër se rezesht s'po merë. E Rinar, më falë me t'yt, e nona jota për t'merë se rezesht? Hej! Po, e Rinar, më kujtu, pa shaj zëtë më ronë me në recit, e ves që i kënë tjetës dhem gani mitën, e më rënda mjohën ta për më martu. O pasha bukën, Rinar, kush dhe që përkërkën, qatë mjohën për martu dhe për atyvet? O, për një me a, qatë mjohën bërë ma mua, ne? O, pas për më vejnë mërë më martu, më vëjtë zonin këfilma, që ka që për më vëjnë? Ja, se nuk i dhjë, se gruja mund me të këfil, a keni të qëtojnë për shambull për dikon, pa patë mëre, rogë, gruja e këfil i filanin. A ty mund me të këfil, ha? Rinar, për më mërmene që jaj kur për martën njerë që të pira hatën, ta këfil edhe ty zonin. Ja, la për më do këtë nuk ka punë këto e recetës, ganimetës, tetës eqë, se djali ka të lashe, hala ma të mdoja. A të shfar problemi ka këtë? Për shambull, njeri i ka dy telat zonit që ishë të që. Edhe ato të një mojnë për më shprej, me thonë ti fjallin që ato që e menën, më shprej edhe me të kuptu njerëzit. E këti që ato i kanë kupë, pe i petartës kër ja ka futë ngoj qlirimtari. Këja ti shka do të me bo? Me mgu mu, këtë do të me gjithë na i kanë të lojt vetë. Qështu sikur kjoj i presht mu konë, e kjoj mu marrë me ta mu kombinu, me ndru na i diqka, edhe ha, po thamë, mdo këtë për të qpova qëtu. Bravo, Sirad. Hadi vazhdojmë, vazhdojnë nërë, nësë me apsyt. Më varim të rrimë të elë. O, sekretor! Më më pesh! Oh, hajde bre lopë. A dhe bëse unë të jëmë që dy ditë unë gëllonë, të këshyrë, a më këpru diska më ongërë? Pa qep, që të jenë për ty se kënaru me të shyrë. A dhe bëj lotë, se s'po mëjnë me minua s'kur që kur farë ideja nuk e kom, për më këthy në Superligë. A bre lotë, që më lekë të me pritë. Më rëmë në një ide. Pa të për me hongën e pas një posë. Ndëm. Më ronë me një ide që është më këty në Superligë më rana pak ditëve. Pa, hajtë dhe mu, fërë se më të leo se. A ty shpja bojnë, po këshyru me blenë një klub Superligës. Me blenë një klub Superligës edhe tani këtë që ka mune me barës, vish me janë të guhemnin me shvendosh komplet lojtarët e këta që i kemi. Rafael?
Kus pak, bre, t'jallat e pak. Josh, qile që atre bërë? Ha, firma bërë, Josh, bre. Se me lotë në kumbik, për diska me ongër. Ha. Kështë të s'ke heki i lahec? A përshe, do. A përshe. Hajde, dhe falë, që a mujna me bo? Nga më lotë. Super Liga i ko 10 klube, për shambull. Ne e blena vish njonin prej klubeve. Për shambull e blena Prishtine. Edhe tash vendosin me ndrojnë anën. Pej FC Prishtina e bojna FC Lata D. Edhe tash s'ka mune me po Lata është që komplet lojtar që i kemi, komplet stafin që i kemi, është vendosin të që i klubi i ri, edhe ata egzistu që i kanë, ato ne i hekon pej punës, edhe vazhdojnë e lujnë e Super League si kur mës me konë kërgjë. E të rënë këllë me ble? Jo, ma nuk e di, ollo, nuk e di, ollo, se tash do të me këshyrë, me analizu, me full, me këshyrë, si një klub me bitë, nuk e di këtë informatë. Jo, shepe da një drejnë, se tash në kaldanë të me këtë me ble. Na. Qërë, të i ti? Ka, allo, ish me ne. Këfe lullë mire. Këfe lullë mire se sa u hi që tash në Super League. Edhe po besoj që i kena shansat shumë atë mira, se munu me morë pak ma lirë, në shtë edhe nashesi. E kush është ai? Unë nuk e di, nuk e njoh, nuk e njoh. Po këtë çka mundem të bëj na është me shku me taku kryetarin e komunës, edhe eventualisht me kthyr apo mundet ai me ndiku te klubi. A din se edhe komuna ka hithën blu. Se është i OJC edhe e kanë kët edhe komuna edhe privatës. A mos kryetari juni? Po po, jo, është i juni, është edhe. I shkon mirë me shku me taku kryetarin. Pe takojnë edhe në qatë arsë ma si shkojnë me këqyr me apliku për nej fatë, me nga subvencionu si klub diqka. Se përdo që mojnë pare për sëpër dha? Po mëne po që vojnë komuna pare për sëpër. Qumë shkër, qumë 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 e të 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 A më nëshë më këthuj se shumë hajgare për më dukesh. U, familje. Hajtë folë, kalëzëm që është puna e këti farë dreqit? O, valoj, birë nuk di gjonë, heqë. E di që lotë e ka prushtë të birë. Plus e ka bo asistent vetin personal. Birë shpirtin e lodhë me që të farë ushtrim e shpalitje. Jo, mërë joga është e mirë, me ditë me bo mirë, a më këtë përbën keqë o vla. Monë me këtë shkuptu në i lojtarë me hy fejlit. Qa po thuej, po thu mirë që e rëzikshme është ta? Pa, qa zotin mës me dit me bo nanat kahet. O, birë, birë. A më s'kara gjakon kry? Po, vëlla, birë. Kësa? Pa, këthejra. E qysh, bira, që lirim të arit ashtini petar dhe ngoja? Po, be, fmi në nonës. Fmi për dolbe. Bira, mësë më keq kupto, po shumë, shumë po më keqën. A bi, mësë më ljafë. Për shtanë që përbjen lash? FC Lata, trajneri i futbolit kryetar. Kësh është lakë? O po, trajner është pak. A ti qysh kryetar? Do pi dhejshin Lata i tren? E do pi dhejshin qysh kebe me një fjallë me shkru një më bëh kryetar? E brumë! A ju, Lata, brutali shkej kryetara. Ej, një kësajt e shpija ju! O, hajtë, hajtë! Po të shpaka që që nda të feme! Na janë kemi thamë për jeme, da? Qere, kështë është ke? Që një lullë, dhura? Që lullë? Falem nesh, falem nesh! Mere të një qëtë pakuj, ma vaj. Që shë, la, kësërë ma latën. Ke mërë me bërqin, bes, hej bërqin. Që shjela? Pa. A kem këmuna këtë, a? Pa që shjela që shki këmun, unë jam këtajnë këmun, është ka është abjekti ri. A që ki që pëshërën po? Pa marë marë që shki këtë! Pëse s'me bërëm që këtë olë në anë e si këmune? Për jënë të përse të gërave lotë, atë nuk është bashkë letë me vokënë. Lëjë, se tjene, se jende, përqëdumë. Fillimisht, orime që këni qenë komunë? Ja, përqën, në komunë është, ma të në vespe me në gjajë. Mënësisht, mësë në dërpëj. Nështë atë duke në i butë me qërës, po
Kërësht bëj. Masë më detyra me të qitë në krylaj në britet krytari me Kristofin. Pëllimisht për s'dyte, falemderit për pritjen. Pocë? Njau. Adona se fi e gëllo. Perfekt, ojina. Po më pëlqen që e qika. Pa dhe mu. Latë, mësë, u fanonë. Qësh mujna me të një mu latë, se të kemi pati jetë, edhe je veterani janë. Qësh mujna me të një mu shika mujnë? Rëke tome, pa kam janë njëzë, behat. Kam janë gjitë. Në këtë kresiu, që krejtë, këtë kresiu me njëmi, probleme. Së pa dija s'kam janë njëzë. Në problem, belat? Po që ka për ku ki problemi, ku po dënajem, që të ka për? Rëtë gjithë fërë me këtorën, që të kanë për mërë. Në kanë një keqë, si spërtë. Në kanë anashkallu, së pa nam qëtesim. Që jo, shërëndë. Ja shërëndeskë. Me rinda këtë mendit. Në ura gjakuva. Jo, shërë. Hadër këtë dyja, i kanë bonanë. Po që kjo shërë. Që kjo është të mdekë ume. Kështë që e kretorë, unë t'i kom prunë që të do më t'mi i vërëta e ki, me letë një efte, me në shkrimi, me që t'gjesh me krejtë. Edhe pa kishë t'jashtë tira e ki. Pelat, pa shatë nërë ka vëta. Pa, pa, pa. Fë këna që shatë dë nërëne. Ka, ka, vëllat, pa shatë dë nërë dinim ka vëta. Pa spacore. Pelat, vëllat, se më shkëkëra për Facebook, latë, të konë. Shëmira ke batë, lëmë! Kretorë, do më honë që kështë e mujtë, neve me na, ne mua, dhe me na në gjitë dërën pak, per hotër të spurtit, per hotër të qësojna, mirë në shkohë. Ndëgjë, ne të të bëjmë për mundërën latë, vësë një mëmë e ki për bëksh. A je, për fëtbëllë e kemë. Qësh, është fëtbëllë e? Fëtbëllë e, qësh fëtbëllë e? Për shumë të jetë që në tupin, a këta këtë tupin të në këtë tjetër e shtimë në atë farritën lëngër. Me bashkë shpart! Pa, pa, shpart! U kërë shpart! Lash, të lutë, me sa kem drejt në me jo parë e shpartit? 500 miliard. Që është? 500 miliard. Pa jemi e be lash? Që t'ja i mirë kretor shri? Pa që me pas, me lash, për ja për gjera shtu? Pa një pra 50 miliard. Ha, mirë! Ja, ja, ma poshtë, o bas, ma poshtë. Ma bërë nuk mujnë, a latë, 33 milion e kam këtë budgetit komunë. A kam i 33, bro? Po që mujnë latë, se ma qërë vetë, nuk kemi shantë. Për besë jo, bëtë të budarë atë latë parë. 5 milion? O kry. A është? Besë është shantë, për simbolike. Ti hami mund 5 milion, o sami titë, unë atë anë me 32, me polëm dërë. A është shë problem, latë. Për gjëtë? Së do është të edhe në dërë. A më shvishtë të të vishtë të akëthimi i shikur. Nuk... A ja, të ty në kje atërë. A më nuk... Kretarë veç pak se... Shka? Ka shajat korupcionit që do dhe jeni të e bunë nëse me jemë. Shui për si, ku për shë korupcionit? Ku ka shka korupcionit jo në mëllë shpër sëpër? Fex, ku ka korupcionit? Ma në mimë, ma mimë me që parë të shpër? Shari të arë ki? Në mëllë. Në mëllë Jërë? Po, këtu jënë në kuadrë drejtërisë për kulturë i një dhe sport, qëtu që nësi ojë që, po besoj, kështë të si... Kështë të qatë të parë, ma. Kështë shakë e marë, bëla, kështë shakë e... O, kërë një me ledëkës, po, më dhe që të pakim. Ledëkës? Po. Ka, më së të ka gjithë me vojë kërë në shka? Edo. Jo, ma vojë, nuk e një vojë në Ti këthejemi, teme, zoti kretar, këtu nuk përshot që konaj korupcion, prandaj unë sa di komunat e kanë edhe obligim mi subvencionit klubet. Qështë? Po që ka për obligim? Për obligim në shtafë është pun heqë! Po që ka obligim? Po që përdu vetë minimulatës është... Në dhe obligim, shka unë obligim jam vetë? A ma ka drejtë sekretari, kështu që une po buhë na kisha në kanal bateria në telefon edhe s'po gjiraj heq korgjofa. Shëmi e besë, lëmë dhe për të leshë. Po? Mu për këtës për besër, i dhëratë më bëdeshtë. E që ke kje kretarë? Kësh? Qëto të parën e kuptova dhe rratë, po qëto të dytën më deshte, qëto nuk e kuptova që ke? Ma vojnë bëdesh? Ma... Qysh, ma vojnë i bjena? Ufa, në, kësh ashtë të e? Nga gazetarja? Kërë ku që shkanë qenë me vej gazetarë, pa? U e një otë sëpërë, dhe që të që vëllet e na, e mëjtë, e se o zakre. Qështë me me dirë në gazetarë i të në kësërës, o me ke brapa, dhe qëka që për të bëjë fotografi, e të këmë gjimë, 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 sa vetë që jo me të shkanë nërëvës është, e? Pa e kështë posë për e mirë, kështë doshë ma
Pra ma vëgjubi, po ne veç këtë qaj, ne veç qështë, e dhe të gjëj, hajdo më stari! Se në kase të orë, edhe shkip dhe të mi mëro, se në rovë, dikë është më lapaj të me sërbi që ta kamë në kajtë. Ja, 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 ma shikë, ma shikë, të të më shikë, aman, zhama, ma shikë, aman, lapaj të me ta. Këtë të keni me në kërë, ja, e re, bre, në... Ja, të gjithë është në re, se gjotë më shtoj në kanë liftu. Ja, e re. La, ma bësh s'ka kuptim, ma bësh la se të ri janë këtë din se janë nga ka dalë. Shë që që i kem, shë që i kem. La, të të bëgjet një zgjidhje ma përsh pak, jo zgjidhje të nashta, la. Shkoj sa të këtë. E kemi edhe një problem tjetër. Zotë kërëtor, ne kemi një klub ku garojmë në ligën e parë. FC Lota garojmë në ligën e parë. Pra ndaj, ambicit tona jënë që gjithë mund të garojmë në Super League. Po në Super League kemë qef krejt, unë vetë jam Super League. A kemë në në Super League? Jo, nuk e di kretorë. Që është vlas? Jo, Super League është një garë, kodër federatës që garanë në përkrejtë Kosovën. A, zhjotë e përkrejtë Shqipërën pa i lachëta. E, kretorë, që kjo e gjohë e ma tjerë, të ashtë kanë zekua, i le të gësë. Na kemë ahonë dhe blini va klubi kjo fe ljulminë. Ti më në kalzu, kush është ai, unë po duk me projnë dhe me blej klubin. Pashat, na, na, la, të më beshe, a që nga kina në klub fëtbalet, ta? Jo, kretor. S'kem, ha? Po, pa që s'kena, kretor, apë kalzë njeri, këfë lulmire. Po, këfë lulmire, tash sa ka hy në Super League, dhe më thonë, tash në këtë vetë ka dojnë në Super League. Êshtë klub i lulmire. Për qysh ne kema? O, dhe kryetar. Për qysh në lasë, se kryetar s'peti që kema, ata shien në lasë, pak të qënë, shien të lume të? Për lujnë mëra. Për sëherë për shajpe që Liverpool, 3-0! O, zot, kryetar, s'din që ka ekip të futbolit. Për shak, nëse, qëre, më gjëtës rrë, lapë, o ka një farë demja qëpa. A po të kujto, Lujk, u merë ka ishte me do të rinje me do të opa. Su vë shkuf dhe mi e. Pikër i shtaj është, pikër i shtaj. Dhe mi e? Jo, për dhe mi e, shka, lesh, lesh. Me thje dhe mi e? U te i dhe mi e, kretar. Ty, la, dhe. Që më rejtë gjallë në pas shkët? Po sa du dhe, kretar? Për lë, në dy në pas. Në dy edhe i du dhe. Ta, ty, la, dhe, ka e nërmanë. Në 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 rancët, u dekë. Ma të me të me të lartë. Në ke ti bra, shërë, asë, shërë. Të rëma të punë, shënë këse, e shërë, e shërë, që shërë? Një më, të ke fëjë pësë skatës, pëse më shme shërë? Qa ka më shme shërë? A ti a ke po të nësërë shërë një lartë. Baba shërë nanën, gjallë shërë dajën. Dhe pa të të banë puna më shme shërë këtë fëtbalën. Thire dhe mje, shërë. A për të në të valinë është ta? E në dherë, kretarë. Për në shpeshka! Po se ti rrugë, kretarë. Që në lëshë të në lëllëmije, që që të tramët shpije? Po kretarë, lëllëmiri malo që anë është. Majtë? Single jam. Oke, edhe? Po, shumë besin, ajo single dhe tash të kalzojve. Edhe? E, unë ta që i gojnë, ka të që mu. Lesh, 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 që shka të thërët e mjenë, hec, hajt. Ti se mas më ko normal. Se me për bërë të dëtë mitë që e këve të shkujnë e digun me nej, qatë që e zënë dhe për bërë të që s'ka në hongë në kërë. Sekretari në afroj ka lirë drejnë, atë... Pa të mditin, bërë sekretari, papir, të mditin, papir... Pa shkipe lata, e le të kesh, ma... Pa jeme kitor, pa me abesen me palit, abe e kom zonë të vidhë, e kom pun kamerën, atë stati umet e ka ke palit, e vajnë në kërë vetë, të shpirë. A ve ti tretë në shpirë! Shkipe! Latë. A me lërë. A me shkipe të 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 rëmë, a me në me... A me shkipe të të rëmë, a me në shkipe të rëmë, a me në shkipe. Ja, sa zemë, më përë të javë, zemë, zemë. A pa shërë, pa, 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 pa,
Hajde, hajde, se nështë ta mundesh me po. Pa që shë ja. Komuna, papa. Story. Umir. Unvencionan. E kësështë. Shpresë. Dashësitë. Unë mirit. Lesh, një pëshën ta. Lesh, e mirë ashtë. E këkë beskë, më spartëm qëhë, pakë, me pa diku, këkë në... Këllëtëm beskë, këllëtëm, këllëtëm. E këthejmë edhe një harë për fillimet. Pa këllëtëm. Lesh. Fokusoni. Përshëndetje shikues të nderuar, ju themi përshëndetje nga komuna e Lulmirit. Bashk me kryetarin e kësaj. Ja beni që sot jam, përshëndetje të ka kanë. Po që është të thashtë dhe me kryetar? Po që është të thashtë dhe me kryetar? Po që është të thashtë dhe me kryetar? Kë kë fali në pesë të të përshëndetje. Shikues të nderuar, për her të parë në histori, komuna e Lulmirit subvencionon në sport, gjegjesisht në një klub futbolle. Një shenjë më shumë, një dritë më shumë, një shpresë për qytetarët dhe për gjithë sportdashësit. Unë personalisht shpresoj dhe uroj që edhe komunat e tjera të ndjekin shembullin e kësaj komune dhe të subvencionojnë në të gjitha sportet. Ju faleminderit shumë për sipisin Besa Nimani. Shumë, kë apeshabe lezi. Fali, sa shuma që është ndarë nga komuna? Qka për të vinti? Kusht ka që? Nuk di qka për të vinti sa shuma, a shumë simbolike dhe të bëhet për e media. Klutëm shumë prej që të pytje, edhe katë. Mashallah, mashallah, ah, po mirë, po dokën. Oh, hanë. Mos i pek se me virus. Po që ka virus si me bas, ku pesh, eh? Jënë të korupcioni dhe poni i prejket në gjithë dhe tajnë një. Kanë me bas, i ratë mësuna me këtë sene. Oh, hanë, hanë, pesh. Latë, që kështë dhe demë qapa, o dhecë me qëtë qëshke, futbol. Këfe Lulmire. Këfe Lulmire. A, kryetar, a bën me dit qka u ka ndohë se kur gjohës për guptaj? Jena orë me tabli klubit, kësa bërë për qëtë? A, jo, për vjen keqë, po klubi nuk është në shqitje, na sa kemi dojnë së Berlik. Po përse që ne kemi një tradit pak ma të madhe, kështu që nëse që këshëm menagju pak ma minë së Berlik. Jo, falë një po keni keqë kuptu në isa, klubi nuk është në shqitje. Edhe na deri tash shumë mirë e kena u dhejqë edhe shumë mirë nga ka shku. Nga, se na i na orë me blejt klubin. Kena një fjollë që peshen klubin edhe na i na orë me blejt, dhe thjeshtë nuk i përfëmë. Jo, keni një gabim. Klubin nuk është në shqitje, kuptoj e një herë e mirë latë. Dhe mirë, që ki me bashkë, kujdesh me bashkë që me latë një të falë, pështë të ka bërë në anë klubin? Të më thonë të të orë në parajnë. Tonë të apura, këtu e nga parajma, për djesë është? Fanë që po rani, po klubin nuk është në shqitje, për e ta të edhe i zhujë. Për tja e për dala! Që e për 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 të bërë! Këmër. Këmër se që e të vetë? Që e për dala? Hedene, për në malve bas të është me rojt pak. Nga, se nuk një va mija kjo torma hivet. A përshet klubin, as përshet? Po. Po klubin shiti është. Po ma që shia? Sa kore? 2 milion, a? E qa? Jeme baca, jeme baca kishtë, a? Jeme baca. Në që e zëtëri dhe mërë dhe pak, shpime së është pak... Së për një lartë. Po nuk e di bre o kryetarë atje në klub. Ko gja kena lojtarë të mirë, valojnë po. Për
Ski bre, pas ma posht, bjen 500, s'ki qka shkërmana me të lepin bëdha? Jo, 500, jo, pak është. 180,000, ha? Bilet që ato investimet e mi ati këthejle. Grëm, se le tohë të sensë në vëllë. Ketë me vëjmoj me drejse me ketë qaki. Mu ketë që në vëllë është vetë që të vitua dhe lindjes klubit. Qa që vëllë? Sa po thumë jo? Sa po thumë jo? Për shkimër edhe 500, ma shumë që ka hak. Për 500. Qatë unë 180,000, bilion qatë u shpenzimet e mi ati nëzirë edhe... E lë, të myshin krejt. A dhe që është këtë është? Spirin e të volin, ak, hajde zgate 1800 euro. O, këtë të ka pagu, pasha nana të ka pagu, këtë me sëllë për hajtë. Da, të këzjarë, të këzjarë, që me në të mirë o këtë për hajtë. Koko, na e se për bajtë që ta. Jo, për o këtë. Zotë të dimë në brinë. O këtë, ajë. Jo, që e për volet? Që për sëllë euro edhe të në tjera të mi. Sekretor, organizëm një konferencë edhe ne ahenk familjarës në dyrë. Pse leo të kohë pesë? Pa që, menjëherë. Zëti Demirë, a po vili me mu ti në shkujmë dokumentët? Po, shka Demirë, shka dhe fratit të pak, ha? Shka, hajtë kërë një qërë. Kretor, ti edhe stotë ju t'i një ftunë se në stadion të një ahenk familjarës e kje. Pse leo të kohë pesë, leo të zëperi. Hajtë për hajtë të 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 Ani ndasht se për gëzim. Latë, të këmë bani arka të këtë gjatë mirë. Parë është të idurë. Zëtë është latë, ndë gjë. Rikë, për që po më rrësësh? Kërdat, bellat, për të gjush probleme, që është të më latë. Të se besu shumë bjë? Jo, jemi po, për të tali, për të nëse, për të nëse. Jo, se besu shumë. Dë gjë latë, ke më ratin, shkretari komunis, Po pa ka pak probleme... Qa? Po të më ta? Një, që ti... Vë shpëllu me se thash! Një, shdi kur gja! Kry, kry në eki, veç kru më qatë amë ndikrësh më letër, kry në eki. Po, u kry, e darë, shdi kur gja, në më shpëllu me se thash! Të shua dorën, sa të kete... A, që ka më në më atër me të të minja? Një, shdi se, në më që kështë. U kry, darë, ha, që, po, hajde, të falem në as, hajde! Hey, edhe, nga më një djemë, diçka po du mi dhe tregu. Mon nuk keni nevoj me më thirë suat, as susu. Po, tash e tutje më thirëni. Zotri, drejtor për dizajn dhe marketing suat Regjepi. Më së shumë gatë, po. Gatë, shkurt e ti, una o gata shkurt e ti. Po, gatë. Po, nashta është pak gatë, se dhe mu dëk pak gatë. Po që për shambull, mujna me bu pak ma shkurt. Me bu, zotri, drejtar, suadi. Bash për shkajka. Qështu me bu? Edhe unë e mas pari nuk e di qka po lypi këto, vlo. Tukon me shku aty në zyrën teme, ku e kon venin unë, më të ullë aty në fotelit rap, në zyre ku ma kanë drejt balilat, edhe me te i dis nëjt design të mirë marketing diqka me bo, që mi apo hajrin edhe vetët, po unë e vi këto, jo, unë e du të marrë të me kia tre para stadionit, mi au shlajfit kjerin para ftyre, e juve mi u shkur lëngë për goje krejt të uknaqë unë të jetu, unë e me një dy zu s'kan kerat, tupi të mpuza me shampanja krejt të argëtu, juve që të mqyr e të lakmu. Unë t'u lamë me një bazen t'atë të shpia, jo shumë t'ilë se nuk di nëtë, një bazen dhere i që që të dikon, o, luja, suat, luja! Që pa që pa të reshi? Bu, Balosh, që ka ndodhi? A mi paske një rrugve këqia, a ti s'na mshili zyrin, me njerë t'na mshili? Jo, Balosh, pasha babin, unë nuk menova pra shto, po se unë e kretë fitimin që ka e bëjnë zyre, ty ku me ti edhe në balparet, e ti ishti në bankin sisteman aty, që dheri t'i bëjo në 18 vjetë, mos me pas qas jemi në dherë. Pa 30 vjetë, Baliki? Po, ani, a e bëjnë protein 14 vjetë? Shuj! Ase, djemë, se të kina ne lajmë t'gëzushëm, se të kina blej klubin Këfëllon Miri, edhe tash e tutje kena me lujt në Super League, dhe më honë nojken e Liga. Soso Bolit, po? Te ki për detyr me morë, mi bo ato fa që shenë dizajnë e logove e këtu, këtë që ka shkujt, edhe amin e klubit dua pet me amin ta me bo. U kry Balosh, kry me ki që përshkoj me njerë e pianisi. Sa të Balot me kry se kena një hangë familjar këtu, ati për kam qëtë ani me shvedzu me bo dhe për rrimin e klubit ri. Heq më su për mërzet Balosh të kry me ki këtë. Hajde Bolit, hec. O gjysh, do më thonë që ato trofej, që ato kupa që i kemi pas, si pas ka mu? Pa kështë i ka atë? Pa të tërën atë janë, na i kemë fitu. Po, ma ato janë të klubit vjetër e fcelata. Q
që më thëtë sekretar? Po, mirë e ka stres e latë, se ti tu që kemi iftu me FC Latën, në besin të FC Lata. Tash na nuk mundu mi bërë të këfellur mirë, edhe pse na këna me andru emnin, po ato mbeten të klubi vjetër. E që që atër mi dërzu atë kupat në këna? Ja, për s'ka nevoj mi dërzu, veç tash mbeten, që ashtu... A, ja, me përshërë në dresë anës pëndujin, me rëndësi, tash paluj, në që pëllin, që ke është me rëndësi? Laut, a ma lenë mu organizimin e ahengut, e një një këngëtor, o, zët për i mirë është, le dhe si të ja ka unë në këtë në senev, a bo? O, kërri. Laut, a i shumë shku tash konferenci e në kanë apresi. O, kërri, dhe nësh, mërë me me që të farë organizimin. O, kërri, laut, kërri me e kish. Hadë, sukses, të djemë urime dhe njerë të gjithë. A jam gati të djavull? Po, për një minutë jam gati. E, okej. A ka dhejnë? Për e mërë? Esh një kofsh të kretar, për rritë kënë kësërë, për të gjo me gjoll. Në modet të nërë, të i të për rritë ke, i rësit ti i kërë vishë këgjë me rrugët. Në gjo në për të? Ja, ba, ja, ma ndryshë e pa temë, zi që që të i ke, se në natë të nukëm zonë ka gjumë edhin, e që ta televizionin dokumentar eksplorë, për gjo gjollë. E ka të zekë dhe me që që aty në shdukje, që shlo bëjke me myrë, thash që, mës të thëtë kush, në Kosovë jetojnë, jetojnë që si fa gjollë gjollë asë leopard, ja, për ti i kërë ma e vogël ke. Pa, dhe të abëshani, në të qëka të koka për kja, a mu të me për që dokumentar, qëka të koka, a konë malë të tonë, ha? Pa, nuk di që shë pa temin, që që kërë gazetarë më në di. He, oj, ljub, që shë mune me pas amën bëj njën në Kosovë, që përët kësi ti i kërë vishë ma e vogël? Racebulli. Ju, së është, oj. Racebulli kësh amën. Pa? Qas në një, së të këna për jetë e kërë. Të paramën e kretarë me legjë, ishë ndalume me mytë bukle. Pa, dhe bërë që atë i bërë në zëjve bukle. Ti shash? Ti së kënë një gjoz të le. Që e këtë jo le në fëllinitori. Mara ka me mytë bukle, o, ku ti në zënë një gjoz të le. Je, pash kanë kishtim të në këtë djale, o, pak i vojnë. Shëmi vojnë? Shë. Shë kemi bërë njëri vlatë e shëre mytë, shë kemi bërë. Gati jem na, vazhdojmë. Pa, vazhdojmë, vazhdojmë. Shka ka neva, shikur, ha? Shka e jesë, usë? Pa, ama pe lepka. Hajna gati? Shkojmë për 5, 4, 3, 2... Shëmi, falendesjen e këtë takim, do të hapë këtë përnënqim për media. Lesh, shiltari komunës, një e avancun, ka për mesëm shumë të shumë. Ka për. Arkoj më, a dhe dhe misë, ju su pëtonia, undërshtim më, u qeqi, arnia dhe, u su pëta, ifa. Ola zezë, obas. Opa, zezë, opa, zezë. Dorat e marë një alfa plus, pa këtë ditë nëse. O, mërë, gjak i shalat bërësë. Je lëtëm, keç ka pat për këtë hyrje, e tha Lëshi, ishe shumë i tjartë. Une latë lëtëm, fjallë për jo. Azu, halu, majnë damën të herë. Sëtë e kjena një lajmë në gëzushën, kështë që ju këna thirë juve me do këtë lajmë bashkë. Pro e këna ble klubin e Lulmirit. Këfë Lulmirit, ta shëtutje ka pranor 3, e këzër pranor i, une, konkretisht. Këto e këna kryetorin e Lulmirit, edhe këtë djallin që e ka odhijqë klubin dhe i tash, pa ta shëtutje e odhijqë, une. Falemderes, latë, falemderim, qëpa, falemderes, pështëva në Gladovske, me dita. Filimisht, unë du me falenderu, Qështë të rëndë? Jo. Jebe latë, jo tjetër, qështë të rëndë? Veteran. Jebe me këta që e banë me të pa? A, trener. Trenerin. Atër duha të falenderaj trenerin latën. Latë është një patriot shumë i madhë. Ka dha një kontribut, që asë jakën shumë. Si para luftës, gjatë luftës dhe pas luftës. E vërtet. Si do mësë në shpartë. Ne si komunë do të përkrahim. Jemi duke përkërën, realisht me një, se me tha një subvencion, shumë simbolik, shumë simbolik. Do t'jemi përkërën klubit lata, ma asa këna mënësi. Pa, e vërtet. Ma asa këna mënësi. Sa shumë a e subvencionit? 5 milion.
So? Qa ki me ba qa pjev qaj? E po dana? Kës mos ka faj qa pëtraka? Mës ga bëmet pan këmon. Mës ga bëse ta një zanin. Thot që për qepi qepit vetë, që për të ta shto? Që të edhe 5 milion aty, nuk në kjona i sanë. Kaj kare, shapi, për shpët! Okej, zotit Demir, cilat janë arsujet e shqitjes e klubit këfë Lulmire? E kujdes, Demir. Berit, a? Gati, se shka kujte. Apo, fanderit për pytjen. Fillimisht dihet që ne si klub kemi hyrë në Superligë. Shekipet e mja për t'janë zeta? Zeta, shekipet e pasur një kërë komunë. Kemi pasur disa telashe financiare dhe vendosëm ta shesim klubin. Marë dhe në mishpa. Ka emocijane, ka emocijane. Pa, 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 Nuk kemi dëzu që KFU Lulmiri ka probleme financiare. Bile para disa dite ke lajmi që KFU Lulmiri i ka bua dhe tri përforcimet me lejtarët kalibrit lartë. Kur ka ndodhë këj problem? Po, është e vërtet që ne si klub kemi bërë përforcimet. Po që të lashet financiare kam filluar sot. Në tre. Po, si që tha edhe Lata. Kështu që unë dua ta falenderoj publikisht Latën, i cili ka qeni gatshëm për ta blerë klubin tonë. Sa pare është shitë klubi? 1800 euro netë, patrë i sa. Wow, pse ka slirë? Pse ka slirë? Qka pse ka slirë? Hajë, që është lirë? Ba hiti 1800 euro në gjepë, hajë. Që më zire që i kiti 1800 euro në gjep, edhe one pat e donë 200.000 tjera se leo. Që këve në tonë, da bukra të dëshmitorë. Hajde, a i ki? Janë zire mira ka. Ka se ki, që ma hamot pali i di? Po, dhe feks, jem, ama bashkë për më shke ka nërë, vështë për më janë keshën e pramit e pëse lëmë të bajnë. Besën e në kemë për gazetane, besë e kemë. Për që e beli, bur, fyz, jë, lë, dupi. Edhe na nuk nami për dy lejtorët e tina, na pës atë dokumentin që e këpo të regjistrun, qajan avi, kërë që e ditë asaj. Prapë se prapë relatë... Shërë, shërë, mësëm shërë, shërë, hajde, hajde t'i në shkërë. Shërë, va. Dëme, këto të? A me në shkënu. Pa, ja, këto dëme. Ja, këta ja, këra le dhe lëshë, këto. Ka, ma të qëtë, edhe këta, edhe këta. Edhe qëta, edhe qëta. Pa, la, që dhe onë. Qëta, edhe qëta. Nga ma të nga shumë, dhe? Qëta lakë. Shumë mirë. E veç pak të cila ke e jemi. Ama që kështë? Që kështë? Shumë që kemë pak. Dhe mirë. Që kështë e jemi? Lej, të shumë tomë. Pa, besë një mërë të tybë. Hala më për hajë, për hajë! Më me nga! Ja, kështë e veç koma në këmë rrë pak. A kështë e që falke? E këti jetë, kamermonë. Edhe ju gazetore një tëftun të në hengën të në që e kemë familion stadion. Harë dhe. Harë dhe. Harë dhe. Harë dhe. Harë dhe. Asë së slavinë në kërë dhe. Shuaj më skoj, nëse më rëzip. E lepe, në atalaj. Nëso shumë këmë investu, atë. Ja, investu për investu, këmë investu vëne. Ja, për ma barën poqin, kam qëtë në ligë por. Pahet, më stanin se e ju ke gjindë lotës. Ja, dhe që bëjmë? Dhe me lejë edhe një klip e fillimit, edhe nëse e kërdesin taj lonë, që të bagohet. Që shtërë në e këmë zirë këtë por. Për më stanin ty, lotës të arën, ju ke gjindë lotës. Lota po qef me të falim dhe ru, që një zëtë edhe, mërë. Më rrëzë për të adreqim. Pra. O, hajde, Laut. Kështë kë? Laut, që kjo është qaj këngëtari që të këmë thonë ka me thirë. O, në unë bre sa mirë, kënë bre a hongësha, zaunë një hongësha, ha? A ke lefto ti? Kë ke jelë ti jetë? A ke lefto ti, bëtë vesë? Po
Po i di kam qenë kur ka qenë luftë, o da. Qa, që janë nga fërën, keqit fërën, ja, i ri e përën, ja, në këti që e luftë, ja, ne, ja, ku ku e dhe shkit. Të në mundin a, që më shleru, pa kanë ndë dhe disciplinjeli. Drenosh, që është kjo punë, a më këthirë me knu, a më bo pyte për luftë. Na fal, se një keshkuptim, një keshkuptim kanë duhet, na fal, a. Ja, heç keshkuptim, po, pa du me kuj, le, dhjetë, sanët, një heve mirë. Se këta farë për pështinali dhe hamome, qështë edhe, le, le të lefte në drenit dhe lopë e anë e mena, ta le të qërën për parëve. Ta drejë, se që më ka orë ma të farë masinë e shkrimit kërë? Gjë bë, harmonikos kërë. Kër ta më në masinë e shkrimit, masinë e shkrimit, o. Masinë e shkrimit, masinë e shkrimit. Azu, ta shka orë moment në vendimtar, më zbulu edhe lëgoja e re e klubit. Balesh, a je gati me pa punën tem që e kumbo me plët për kushtim edhe me djerës, për klubin e migjës tem. Mëskaj, Balesh! E përkaj! Jo mëskaj! E në përkaj! Ani kaj, pra! Që e bolë të rritë e sahura? Të moj menë që kash, dhe vëgjel, klesh. Të hepë shami pulë, që që vëgjel e konë ertë ke pula me ty. I përkë që e rodi. Kërës ma kish morë mene që bo është dikushi, da bytë boba vete dhe sy, e të me përbalu. I gurë të shekau për balë. Ja, Balesh, s'pokoj mu, pej që po mirëna me dizajn mu ka qëtësu shpirti. A je gati me po, Balesh? Jepi. A për të pëllqen, Balesh? Kusho ke bolit? Ti je, Balesh, këqyre mirë vetën. A po, e? Po. Pa tham, Balja, nuk ishtë dosh me konë. Naj të api futbolet, a naj sen, diqka. Ja, Balesh, se unë dojsham me bo pak ma të veçant logon, adin, mi u i këtyne shabloneve qush mi bojnë krejt njejta. Sekretor? Me të kalzu drejt lotë, s'po këm qef me të kundërshtu, po nuk po më pëlqen loga. Ho! Adin, edhe dizoni s'po më pëlqen, po mës harrona nuk guzuj me përdur të FC lota, ose duhet mi shtu diqka, ose duhet mi hek në i shkroni, ose diqka. Nuk gëzujna me përdurë mo FC Lota që kemi pas. Pa, banë për shemëll FC Lota shë për kërë. Ja, për Lota shë për kërë, na jam e në tjetër. Ja, o kry, FC Lota shë për kërë. Kretor, që për të këtë lëgujeri? Shë mirë. Për shka kërë kja? Për futbol. Po, ha, ajë mirë. E te artist, zë ju këni po gjithë shka dini? Të merë, kur logo ma të keshës pas në po? Së su volit, për get, për dhe me përnu edhe një herë, dhe se s'pëtali vde ke kësh. Qysh, Balesh, a nuk për të pëlqen logo që e kom përnua. O, ti shes, quk në në diqka se kjus nolë, tash. Ushton gryka e kaçanikut, morën zjartan gurët e malit, përbi shalvat e Anadolit, dizen hutat e shqiptarit, përbi shalvat e Anadolit, dizen hutat e shqiptarit. E u kaçaniko, shkam begur, pritesh e pritesh për flamur, për flamurin e skenderit, luftojnë djemë e drezo se perit. E u kaçaniko, shkam begur, pritesh e pritesh për flamur, për flamurin e s'kene deri, luftojnë dhem e gjithre, ose feri. Bravo! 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 Që shjena? A e mirë? A kima komunën të? Pa që shjena? Që shke komunë? Unë jam kretar i komunës, kërë është të bjahtë i rritë. Që shkjë? Që ki që pëshoqë? Tre, kodër,
që në komunë. E ja, ma që në matë, e komunë ashtë matë, në vesh për menagjajnë. Në se më në shë mësë më dëmëri. Në shëta duke në i butë, po kërë është bëjë. Mësë të të rëvjetën me po kryllë. Tre. Kote. Aksion. Shatë. Jena me i të vjetës. Në përna më shtesë njëve se spërë. Në ka një onash. Joshë. Ma i një në kënë mërë. Mësë më dëtërë edhe më që me të bra ty edhe Kristofin. Me dalë atë në kretit o të britet kretari me Kristofin. Edhe e për zbiti. Kjene më është të fajnë dhe që në kërë. Njau. Ku ka është? Korrupsioni të një mëllë shpër sëpër? Feks, ku ka kërë? Ma në mimë, ma mimë që parët në shpër? Shari të arë ti? Një mëllë. Një me të ta, një me të i. A ma vetë, ma mirë një me të ta, një me narkomana. Ja. A? Po, edhe të në kodrë drejtërisë për kulturë. E shatë zjatë të bëmë, ko shame që ke? O, kërë është njërë një të kërësë. Për besë. Këtë, ku që se? Gazetare. Ku, ku gazetore? Për? Po, asë që kam qenë, në i gazetore, ta. Uaj, e mënda një obskurë që të shpo vjetë në natë. E mënda këtë të lave mua. Qështë në ditë një gazetore të kanë vësërës, më kështë pjukë mua, kështë po qërej, kështë anej, ne? Po, që e vësë në vërës, diqka, e ti këmë një kime, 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 a i për mirë e kështë po, se kështë doshë mua promovu klubin, po në vërës është një qëma, pa që në vërës, që këmë... Ma ka gajtë. Dhe më thonë për lajmë, ha? Që shtë të bjenë një rrëpë? Jo, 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 nuk e di, po klubi nuk është në shihë. Jo, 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 A, jo, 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 nuk e di aty, po klubi nuk është në shikje. Rrru, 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 rrru. Në, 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 Kjo mi bjen që na parajnë këta ura? E, që shme bjen? Jo, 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 nuk po thomën që parajnë, po klubin në është qitë e kryetarë. Rrujnë, rrujnë! Lafë, lafë, pashkës! O, lafë! O, lafë, lafë, lafë! Lafë, lafë! Lafë, falë, falë, lafë, lafë, ku të një! Ma bëna se vite! Ma bëna se zanë që me lëpë! Të jaj pëtala! E, latë. Të këmë bani arkat ka gjatë mja. Pa, mështë të gj Që kime që të më rosësh? Shumë nëjë se këtë anë. Ka në ndash, ndash, ka se për këzim, për këzim. Ljartë, të kemë për një arkatë mirë. Për, mërtej po. Gjëtë është rëtë, dhe gjë, e kam një përmële. Për, po që kime që të më rosësh? Aksja. I, me që po më rosësh? Po, është ashtë bellat, më shpër. 3, 4, aksion. I, me që po më rosësh? Që këtë këtë ka, ka në malë të tonë, ha? Pa, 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 në këti që pa të amin, se që kërë këzëtorë në më dhe. Hej, oj, ljëm, që shmune me pas amin bëj njën kësëvë që përët jesë ti, kemi që me e vogël? Racebulli. A, ja, së shprej. Racebulli kësha. 4, okej? 3, 4, aksion. Racebulli? Jeve, së këmë që është të? Racebulli kështë e me.